Premtuar të birit se ditën e diplomimit, do t'i blinte dhurat një makinë sportive të tipit më të ri. Erdi ajo ditë dhe babai e ftoi të birin në dhomën e tij të punës, duke i thënë se sa ishte i kënaqur me të, sa i lumtur që diplomoi dhe se sa shumë e donte. Më pas i adhuroi një kuti të paketuar. I dëshpëruar dhe i zemëruar kur hapi pakon dhe para tij u paraqit një Kur'an i bukur me kopertinë lëkure, djali me zë të lartë i u drejtua babait. Si është e mundur kjo? Flembi paraj me këbler dhurat Kur'an? Me këto fjalë doli nga shtëpia për plot hidhërim, pa u përshëndetur fare me baban e tij. Kaluan shumë vite. Ndërkohë djali u rrit dhe u bën një njerëz suksesshëm, kishte një familje fantastike dhe një shtëpi të bukur. Gati e kishte harruar fare baban e vet të moshuar. Pas shumë kohësh, kur i shkoi ndërmend për të, vendosi ta vizitonte. Por një telegram me njoftimin për vdekjen e babait dhe për lënien trashëgim të tërë pasurisë, ati i bëri që të nisi më njëherë në qytetin ku banonte babai i tij. Sa më shumë që e afroi shtëpisë së babait, aq më shumë i shtoi edhe pikëllimit dhe bërja e ndërgjegjes, që nuk e kishte vizituar baban e tij, që kur ishte diplomuar dhe ishte larguar me hidhërim nga shtëpia, e babai megjithatë prapë ja kishte lënë tërë pasurinë atij. Hyri në dhomën e punës së babait për t'i rregulluar dokumentet e trashëgimisë dhe shikimi i shkoi në Kur'anin që ishte po në atë vend, kur babaja kishte dhuruar me rastin e diplomimit. Me lot në sy, filloi ta shfletoi Kur'anin, kur nga ai ra një zarf, të cilin kur e hapi pa një palçelsa të veturës dhe kartelen autogarajit. Në kartel shënoi emri dhe tipi veturës dhe autogarajit, si dhe data që ishte e po asaj dite që kur kishte diplomuar djali. Po a thua, sa e herë e kemi lëshuar mëshirën dhe dhuratët e Allahut, sepse nuk kanë qenë të paketuara, ashtu, si që ne i kemi pritur.